Mirë miq, është momenti që të ndalemi pak tek libri. Nga sot do të filloj panairi, do të jetë panairi që mbahet në Pallatin e Kongreseve, panairi i librit në Tiranë, një ndër eventet më të rëndësishme ne e themi për herë të vitit. I kemi dedikuar hapësirën tonë në Euronews Albania, po edhe në profesionin tonë ja kemi dedikuar gjithmonë këtë periudhë librit. Në vazhdimësi, nuk duhet të themi. Java e librit është po kjo është java që dedikimi është i plot. Do të zgjas deri më datë 19 nëntor në Tiranë, është edicioni i 26, do të ketë autor, përkthyes, libri më i mirë për fëmijë e të tjerë i vitit 2023, të cilët do të përzgjidhen gjithashtu edhe për këto çmime në këtë edicion të 26. Edhe juria është prezantuar se cila do jetë dhe pritet që të ketë çmime pas ditëve të fundit, apo në momentin që në ditën e fundit. Në garën e çmimeve me librat e tyre janë të gjithë botuesit shqiptarë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Everiut, të cilët janë pjesëmarrës në panair. Pra do të jetë të mbushur plot. Kur i hapin dyert? Sot besoj nga ora 9, po ajo ceremonia zyrtare është në 11. Ai do varet në mëngjes. Mirëse na erdhët, edhe Vasilika Tapa mëngjes. Mirëse na erdhët. Mirëse vini. Si janë këto emocionet e para të nisjes së sot? Besoj edhe ju jeni zgjuar pak më herët për të menduar, të konceptuar çfarë ju ka mbetur detajet. Është dita juaj sot. Në fakt, sot fillon festa për ne se atë stërmundimin e madh e kemi hequr nga shtatori e këtij. Dhe sot fillojmë, dhe më thonë, atë përbaljen me publikun, me lexuesin, dhe për mua është shumë kënaqësi, me thënë drejtën, pas një pune shumë pëllotshme, një vjeçare, për cilë gjithë titujt e rinj në kohë, momenti i përbaljes me lexuesin është i mrekullueshëm, sepse e merë drejt për drejt atë impaktin, ndikimin që ka pasur libri tek ata. Dhe fakti që lexuesit rikthehen dhe marrin, mua m'pëlqen fakti që ata rikthehen për të marrë sugjerime sërish. Dhe kanë besim tek shijet tona, kanë besim tek ato që ju keni sugjeruar. Apo lexuesi nuk është stoik, lexuesi është i dashur për atë që do. Nuk është çështje stoicizmi, është çështje dashurie e librit, pra nuk stoicizmi ka të bëjë me vetmohimin. Libri është dashuri, nuk është vetmohim, sepse askush nuk lexon për vetmohim, nuk lexon për egoi, për dhun. Domethënë, libri është dashuri, nëse një njeri e do librin, do vitë të lexojë. Ka njerëz që rikthehen vetëm tek panairi. Vasilika, dhe për ty se si është, duam të të marim dhe sigurisht, unë së pari ju falenderoj që keni hapur derën e emisionit, po gjithë televizionet në përmjet jush, që e bëni prezent këtë ngjarje të rëndësishme për librin, sepse unë dua të them që panairi është një thirrje, 5 ditë janë një përballje me lexuesin, po dhe një thirrje, lexoni sa më shumë libra. Ne jemi këtu, kemi botuar shumë autor të rëndësishëm të letërsisë tuaj, të letërsisë shqipe, të poezisë, të shumë kolanave të që të gjithë botuesit tashmë jo janë në garë, s'dua ta them garë, po janë në një përballje me veten dhe me lexuesin e tyre. Kam mendimin që ky është panairi i botuesve dhe i lexuesve. Prandaj kjo është një ftesë e hapur për lexuesit. Dhe aty në këtë skenë të madhe që është panairi, aktrojnë autor, aktrojnë shkrimtar, aktrojnë poet. Në jetë reale ka aktorë ilustrator, po ka jetë reale, sepse ti shef ta ajo është jeta reale, aktrojnë në kuptimin e protagonizmit. Po, ne do gjejmë pak batutë. Po, sigurisht, po Flori e ka të shquar batutën dhe unë i përgjigjem me kënaqësi. Por unë mendoj që kjo është një, do me thënë, nuk është thjesht përbalje, e tha shumë mirë Aida, është një dashuri që lexuesi, kur e shtar, i jep librit të ri që ti ke sjell. Dhe vërtet, them që në këtë kohë që gjithçka ka pësuar një rritje edhe në çmimet e letrës dhe në produktet e shtypshkrimeve, unë them që botuesit janë bërë edhe më të përgjegjshëm për të sjell edhe libra më të mirë. Po kursejnë shqiptarët e klibri? Po edhe kursejnë. Kursejnë, kursejnë. Po dhe këtë ullje të panajeri. Pa tjetër. Pa tjetër që ka ullje. Mi që dhe kursejnë, se përbët fjallë të qmime. Njerë pasere më shumë ke kafja, se sa të blej një libër. Edhe kohën e kursejnë do njëherë të ledzimi i librit. Këshu që... Po një libër në kafe, për shumbull, jo. Do jeshtë të fanda i shohin, për shumbull, sa voluminoz është një libër edhe
voluminozi për shembull kushton pak më shumë, janë më të prirur për të marrë libra pak më të holl, që nuk kanë shumë faqe më pak voluminoz apo nuk është kjo tendencë? Më shumë, domethënë nuk e lexoj dot se sa tek çmimi. Unë mendoj që po të jetë libër i mirë nuk ka rëndësi sa faqe ka. Domethënë vetëm duhet t'ja u bëjmë prezent këtë lexuesve. Nëse është një libër shumë i mirë, ato faqet ikin, fluturojnë edhe të ngelet ajo shija e mirë e personazhit, e subjektit, e asaj që ditën do të lexosh nga ky autor, s'ka rëndësi faqet. Kur je lexues, faqet janë të parëndësishme. Po çfarë pyesin më së shumti kur vin në stendat tuaja lexuesit për libra të caktuar? Janë të interesuar për zhanre të caktuar. Për shembull, ka njerëz që domethënë unë mua m'pëlqen ata çunat e rinj kur thon zonj unë dua një thriller. Dhe me kënaqësi ti i sugjeron atë. Është shumë të pak, shumë të pakt në fakt ata që janë, domethënë që e din se çfarë duan. Po mirë. Unë mua m'pëlqejnë dhe ata jo, ida që bukur. Dëgjoj, m'pëlqejnë dhe ata që s'din fare se çfarë, dhe thon, na jep ti një libër se çfarë. Na sugjero ti. Na sugjero. Dhe m'pëlqejnë dhe ajo, sepse sa ke vështirë ti sugjerosh dikujt një libër nga hipo tani. Ashtu është e vërtetë. Domethënë thjesht ne e pyesim, na thua një libër për shkakun që ka pëlqyer më shumë. Që ti të kuptosh pak frymën. Çfarë fryme dhe pastaj i sugjeroj. Ose libri i fundit që të ka pëlqyer. Po me djemt dhe vajzat e reja un përpiqem që gjithmonë klasikët të jenë të parët. Nëse nuk e kanë lexuar klasikët brenda moshës 20 vjeçare, duhen lexuar. Disa sugjerime nga klasikët që do doje se zbojë që ta bëje këtë thirrje për gjithë ato 20 vjeçare që kam më përpara. Na kthej që ta shohim. Skenari dhe paragjykim nga Jane Austen. Është një nga librat më të mirë të saj dhe ne sapo e kemi sjell direkt për panajirin e librit këtë, nuk është hera e parë që vjen në Shqip, por duke qenë se Jane Austen e duam shumë. Kështu që dhe autori është shumë e mirë dhe i kemi është një libër i mrekullueshëm. Është nga ato librat me që është bërë shumë i famshëm, duhet thënë, edhe si film, edhe si serial, edhe si cikël. Filmi, do të thënë, është reklamë e mirë. Këtë dua të pyes. Është Pride and Prejudice, është? Po, është në pak a shumë në të njëjtat. Se këtë dua të pyes. Jo gjithmonë që libri është shumë i bukur. Është më i bukur. Ka detaje edhe mbet. Në fakt është një libër shumë i mirë. Ka përsiatjet që filmi nuk t'i jep. Domethënë filmi ka dinamikën, ka mimikën, ka personazhin që ta jep të gatshëm. Dhe e bukura e këtij libri është unë kam parë filmin. Nuk arrija ta imagjinoja Elizabetin e librit. Ashtu. Sepse luan me fantazinë tënde për të krijuar vetë personazhin. Unë kam parë atë versionin e BBC-s që është më i vjetër, që është më i zgjatur. Në cilin do variant e libri e kryon do jetë një variant ndryshe komplet. Vasili ka një libër që do dojë, si qka Aida këto klasikët që ka të detyruash në një farë mënyre për t'i lexuar tjere, ti kë do veqoje? Ose që farë lojë letërsie do veqoje? Unë në fakt, shpia bëtu se ombra ka një politikë që ne kemi sill libra nga i gjithë bota. Dua të them që unë kam sill libër nga Singapore. Një libër për adoleshent dhe të cilët nuk kanë imagjinuar ndonjëherë se ç'mund të jetë një lojë në një shkretë të tjerë, sepse pranverën mund të dalë ta vrasë të ndrafilja e pranverës për të shpëtuar babain. Domethënë një thriller jashtëzakonisht i bukur. Kam një libër fantastik nga letërsia ebre dhe ne të gjitha e dimë që shkrimtarët ebre janë shkrimtar shumë të mirë. Ajet Gundar Goshen vjen vetëm me një natë Markovic, një libër që po bën gjithë trendin botëror, pra botohet në gjithë botën, shkrimtarja ftohet në gjithë botën. Apo jo, ky është një histori, historika. Një histori e jashtëzakonshme. Okay. Disa ushtar nisen në Europë në vitet e luftës së dytë botërore për të shpëtuar vajzat e bre, për të mos shkuar në kampet e përqendrimit. Dhe njëri prej tyre, ai më i shëmtuari, ai më i dashuri, dashurohet me më të bukurën e këtyre vajzave. E të tjera le ti marr vesh lexuesi. Por nuk suspans. Nëse nuk doja, por un doja, jo, vërtet dua të them Joyce Shua. Joyce Shua është një shkrimtare nga Singapore. Për herë të parë vjen letërsia e Singaporit në Shqipëri. Un do të shkoj për të Singaporit. Po sepse ne ekzotike, pra se letërsi të mirë, Flori, edhe shkrimtar të mirë ka kudo në botë. Pse jemi vend i vogël, por ne kemi Ismail Kadaren, i cili ende është një nga shkrimtarët më të mirë në botë. Jo, është bukur, domethënë, duhet të ketë gjeografi. Është njohësh, duhet të është njohja, është njohja që ty ta jep mundësinë librit, ta jep mundësinë një shpjegotuese, ta jep mundësinë edhe një përkthyes, një përkthyese që të japi një botë të re që ti nuk e ke. Jo, po sepse ne për shkakun kemi lexuar një aziatik, por me rastin, një kulturë aziatike, por që ka jetuar për shembull në një vend
e europian. Ja, kështu është Taro. Taro. Si e gjeti momentin e ja pramis publicitet. Jo, nuk është thjesht publicitet, kjo është letërsi, është letërsi bashkëore japoneze për shembull, që është një libër, do të thoja, një autore e cila ka jetuar në Amerikë, por rënjët i gjen në Japoni, edhe subjektin e merr nga Japonia në Amerikë dhe thotë Mizumura. Minea Mizumura. Minea Mizumura. Dhe është shkrimtar i cili jeton midis Amerikës dhe Japonisë. Nuk është besoj aq i vështirë libri sa emri. Libri është një histori jashtëzakonshme, po tregon dy botë, i krahason nëpërmjet jetës të saj dhe jetës të njërit prej miqve të babait të saj. Do të them, ka libra shumë bukur, por unë do t'ju kërkoj falje Aidës për këtë nxitim, sepse do them një dashuri që nuk e lë dot pa thënë. Është libri Vajzat e Jardës. Shikoj, kemi ne, se unë kam akoma një marë gjithë kohë. Vajzat e Jardës. Është Katerin Kec, është një nga autoret e cila e njeh shumë mirë historinë e luftës së dytë botërore, dhe e gjithë historia Jaltës, do më thënë, çfarë ka ndodhur në Jaltë? Në Jaltën e famshme që ne dim ku janë arë politikat, se kush do tjetë me nanën e ish Rusis, në të bashkimit që u bë sërish bashkimi sovjetike dhe sërish kemi Rusi, dhe nanën e aleatëve të tjerë, nanën e Churchillit, është historia që tregohet nga rëfimi i tre vajzave të Rooseveltit, të Churchillit dhe të Heritmanit. Është Heritmani është ambasadori amerikan në Rusi, i cili kishte një vajzë shumë inteligjente dhe ajo tregon gjithë prapaskenat. Pra, do me thënë, jo që nuk diskutohemi, jo që nuk diskutohemi ne si vend, por diskutohet se si e ngre gotën Stalini, këtu do ta mbyll. Peggy, disa nga librat e Peggy faktikisht i kemi pak më përpara ne, po ti unë do të filloja me Hello Beautiful, Anna Napolitano. Hello Beautiful është një nga librat më të mirë, është botuar në 2023-in. Është një histori e mrekullueshme, një sagë familjare. Tërhise për Tina shumë. Po, është... Dhe autoria e kopertinës është bashkohore, është sot e kësaj dite, do me thënë, vazhdon të pikturoj të tila piktura. Dhe është historia e këtyre katër motrave. Njëra për tyre martohet me një basketbolist dhe fillon pikërisht me këtë jetën e basketbolistit. A i gjendet i vetmuar, është gjithmonë, gjithë jetën e ka vuajtur faktin që prindrit nuk e kanë dashur. Dhe kjo do të ketë pasoja pasaj në të ardhmen e ti, sepse a i o natyra e ti e brisht, e natyra që merë të fuqi vetëm kur luan të basketbol, në pjesën tjetër të jetës pasaj a ishte i pavendosur. Ishte një njeri që stipe nga çdo gjë. Dhe njëra për këtyre motrave, Julia, martohet me... vendos të martohet, dhe çdo gjë që ndodhë, dhe me thëmë, vendos sepse vendos Julia. Dhe në këtë moment, a i ndihet, kur mbete dhe shtazan, a i ndihet tërsisht i kapur në kurth, në ngërç. Dhe duke mos arritur të tirargohet këti ngërçi, përpiqet tenton të vras veten. Aty futet në skenë motra tjetër e Julias, Silvi, e cila është ajo ndrimtarja, këto ndër katër motrat është ndrimtarja, është njeriu, vajza që lexon, ngjan teatrit, i cili citon Walt Whitmanin gjatë gjithë kohës, dhe në një farë mënyre secila prej këtyre motrave paraqet karakteristikat të ndryshme, pavarësisht se dy prej tyre janë binjake, por janë krejt të ndryshme, është një jetë, themi një harë kohor, nga vitet 80 deri në vitet deri në 82-shin, pak më vonë, të cila mbulon jetët e këtyre vajzave me flashback të jetës së tyre në fëmijëri. Është histori dashurie, është histori... Është histori dashurie. A mund të shpërdorë çdo gjë dashuria në pjesën e njerëzve? Është një histori pasioni, është një histori... Sepse Silvi dashurohet me Williamin, bashkëshortin e të motrës, mbasi ai ndahet, do më thënë, me këtë. Pra, është një histori dashurie, është histori pasioni, është një ngërthim ndjenjash që nuk është se nuk ndodhë në jetën e përdiqme. Çfarë ka bërë bestseller?
pikërisht historia. Ai është zgjedhur dhe nga Oprah Winfrey, një në librin e në klubin e librit të Oprah, pikërisht sepse këto ndjenja që ka secili prej personazheve shfaqen kaq haptazi dhe janë kaq të ndërdysht me ndjenja faji, sepse Silvi ndërkohë që dashurohet me Williamin gjendet përpara faktit, a duhet ta bëj këtë hap me ish bashkëshortin e zbulotrës? Nga libër të luar të e tha. Vasilika, këtë kishe zgjedhur ti nga libra të Pegit për të lexuar. Komplotin. Komplotin, sepse kam shumë histori të tilla vet, kurse e kompozoj, ke shumë komplote. E vlerësoj jashtëzakonisht Ben Blushin si shkrimtar. S'ka lidhje me. Jo, edhe ne e vlerësojmë se rradhën që kaloi. E vlerësoj edhe si një njerëz të mençur. Edhe ne e vlerësojmë në fakt sepse rradhën që kaloi. Edhe Aida na tha që ishte një bestseller, po s'na e ke sjell Ben Blushin në studio Aida. Duhet na e sjellësh. Do t'ja sjellim patjetër. Ju nuk më keni bërë kërkesë. Lutam tani ne autorët i duam në studio të intervistojmë një herë mirë. Gjatë panajirit besoj do ta kemi unë si agjente. Ju do të më bëni kërkesën me shkrim që të përgjigjesh ditën e vazhdimit. Për çfarë flet? Për çfarë flet? Çfarë libri sjell? Mua më ka pëlqyer jashtëmase, me thënë të drejtën. E para është historia është goxha komplekse. Flitet për një Shqipëri të 2023-shit, 2024-s. Është një epokë që kur e thua të tingëllon shumë e largë, por kur e mendon që ku jemi janë thjesht 20 vjet që na ndaj për asaj periudhe. Dhe parashikimi, parathënia e një ngjarjeje të tillë, në cilën shqiptarët kanë ikur. Shqipëria pothuajse është zhbrazur nga vendasit dhe ndërkohë afganët kanë krijuar qytetin e tyre në Shëngjin. Kryetar bashkie është një afgan, ai është martuar me një vajzë shqiptare dhe këtu fillon komploti sepse ai vendos që Kosova duhet të jetë e jona, duhet të jetë e Shqipërisë më sakt, por duke ftuar të luftojnë afganët dhe ai u bën thirrje afganëve. Dhe në këtë moment aty që bashkangjiten në këtë luftë, për të marrë Kosovën. Dhe ai në një farë mënyrë futen në lojë pastaj tre hebrejnë, të cilët duke parë një lloj themi ngërçi në këtë gjithë të situatë, futen dhe me ato njëri është i çmendur, njëri është shumë finok edhe themi luan të gjitha fijet e mundshme të dhe përgjithsisht duke krijuar secili skenar të veçantë në kokën e tyre edhe në realitet, krijohet një komplot dhe në fund del bëhet një themi një sondazh. Këdo më shumë duan më shumë shqiptarët, Amerikën apo Rusinë? Unë nuk e thash pjesën e brendshme të komplotit. Interesante, po pse të pëlqeu, pse të ka pëlqyer kaq shumë? Përse, domethënë, çfarë të ka ngacmuar ty kaq shumë? E para sepse si lexuese e parë ndërkohë që është punuar. Po. Shiko, kur e punon ti nuk ka një lloj parashikimi? Ndjen një lloj parashikimi ti? Aty ka parathënie, të asaj gjëje që ndodhi para pak ditësh. Ngjarja që ndodhi e firmosjes. Vendimi që është firmosur. Vendimi i firmosjes së Melonit dhe Rameshës, për ardhjen e është një parathënie e refugjatëve afrikan. Në një farë mënyrë një lloj profecie. E asaj, do më thënë, është pak a shumë, nuk e din qofse ju e keni lexuar Oriksi dhe Kreku të Margaret Atwood, apo Rrëfenjën e Shërbëtores të Margaret Atwood. Margaret Atwood ka këtë tillë, do më thënë, ndjesin në liber. Ajo duket si kur flet për një bot distopike, për një bot... Apo që të parlejmëron? Sepse, në këtë rast, në librin që ti po thoje pak më përpara, është një libër që kur lexuesi e lexon, ka një lloj frike dhe meraku se mund të ndodh ajo bota. Pra, në komplotin e Ben Blushit, ti ke një lloj frike se mund të ndodh? Patjetër. Jemi duke e përjetuar, ne nuk po e kuptojmë. Jemi në fazat e para të asaj profecie që është thënë aty. Nuk është e largët ajo kohë që mund të realizohet. Më fal, India ka, a Londra ka kryetar bashkie? Një indian. Një indian, po. Po. Kështu që, e para pse duhet të na Trump?
Nera mund tek ty tani, se duhet të na trëmbë. Paralajmëri ndoshta mund të ishte një paralajmëri. Se na trëmbë. Nera mund na trëmbë e panjohura. E panjohura e kujt? Pse, domethënë, ti po e shikon që bota është globalizuar. Ke qenë kurioze Vasilika komplote? Bota është globalizuar. Bota është globalizuar. Shqiptarët po shkojnë jashtë shtetit dhe po kanë sukses. Pse sollet me autorin këtë radhë komplotin, mbas një libri i cili vinte si një cikël intervistash? Vidin që kaloi. Po frymëzimi i autorit, duke vendosur si autorse. Jo, e kuptoj. E kam fjalën në këto momente. Pra në këto momente besoj e ke biseduar me të. Shiko, autori nuk kam biseduar se çfarë të frymëzoi ty që të shkruash këtë. Sepse autori e di vetë çfarë shkruan dhe çfarë e frymëzon. Domethënë, kur ai e shkruan një gjë, nuk do të thotë domethënë që patjetër duhet të pyesësh pim botuese. Jo. Ne marrim do shkrimin pasi ai e sjell dhe e shikojmë, domethënë e vlerësojmë, ja vlen për ta botuar, çfarë të mira është ka, çfarë probleme është ka, etj etj. Pra, shihet nga ana redaksionale, nuk shihet nga ana tematikës. Tematika është dora e lirë autorit. Kështu që jemi në një botë të lirë, gjithkush shkruan. Jo, ndoshta fjalë është më tek bashkëbisedimi që mund ketë bërë. Ka një bashkëbisedim që ndodh gjithmonë mes shpisëzbotuese dhe autorit. Po këto janë gjërat tona, nuk mund të dalin në të dhënë. Ne për brenda themi në rastin e autorit. Ka një kuriozitet? Ka një kuriozitet për librin? Po, ka pasur goxha kuriozitet, e shohim nga duke qenë se libri do dali direkt e vetëm në Panair, na kanë kërkuar shumë dhe besoj që do ketë lexues të shumë. Un po them që mendoj që është një nga librat tanë më të mirë për këtë vit. Okej. Mirë, kalojmë tek librat e tjerë. Do të prezantoja Na ishte një verë dhe Dieta e pasionit. Janë dy libra të koleksionit Fluturzat. E kemi vënë Fluturzat këtu, janë libra të ëmbël, të këndshëm, që mund të lexohen edhe në verë, janë histori dashurie pasionante të kohëve moderne, pra besoj që pjesa më e madhe janë komedi romantike, që do ta lexojnë veten shumë prej lexuesve, edhe në verë mund të jenë në mosha pak më të reja. Po, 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 do thonë nga mosha 20 vjeç e sipër, patjetër që mund ta lexojnë domethënë. Bashkë me këtë nëse Dieta e pasionit, po ashtu është, në fakt Dieta e pasionit është paksa për bën fjalë për një grua që është me një karrierë të suksesshme, por nga ana familjare është një, jo një dështim, por familja e saj është një dështim, sepse i shoqi tashmë nuk e përfillm, nuk kanë një marrëdhënie të qëndrueshme me njëri tjetrin, dhe duke qenë se dhe ajo është shumë e shëndosh, dhe këtu vihet domethënë dhe paragjykimi pastaj, nëse një grua duhet të duhet ta dua, domethënë sepse është një grua e fortë e suksesshme apo sepse i mungojnë ato format dhe linjat e mrekullueshme të një modeleje, sepse bashorti i saj e lë për një modele dhe ajo ndihet e dëshpëruar mbas qindra tentativash për dieta, mbas qindra tentativash për të zvogëluar stomakun e çfarëdo lloj gjen dashurinë tek një person që e do ashtu siç është. Kështu që për te çdo dieta. Edhe mbushtimi stomaku. Dhe mirë mëgjes, shpres, shpres. Historia e vërtet e motrave binjake, refugjate dhe triumfit të tyre mbi luftën, varfërinë dhe brengën. Po, Shtargita dhe Detina Zalli janë dy vajza shqiptare, që kemi një shëmbull i suksesit të shqiptarve që janë jashtë. Argita dhe Detina janë binjake, kanë shkruar këtë librin duke përfshirë periudhën e 97-s, të merrin që është provuar në atë periudhë ato që kanë qenë në vajzat të vogla, si dhe largimin për në Angli, peripecit për të studiuar, për të shkuar. Është rëfim personal? Është individu, është rëfim autobiografik. Libri është shkruar në anglisht, Good Morning Hope, në fillim është botuar në Amerikë, ne kemi përkthyer, është përkthyer nga Erdi Ibro, dhe madje do të kemi edhe Detina Zallin, të ftuar në panajirën e librit, Detina vjen të premten, dhe kemi organizuar dhe një promovim librit tek Kodi, dhe është një libër që unë mendoj që nuk ka shqiptar që nuk do ta lexojë dhe nuk do gjej veten. Periudhën e 97-s ose periudhën pak më përpara ne kemi përjetuar të gjithë. Besoj që me ato sfida dhe peripecitë me shumë mundime, me shumë vuajtje, me shumë frikra, shumë kanikur pikërisht në atë periudhë sepse ajo paqëndrueshmëria e jetës është mërsisht e frikshme. Kështu që vajzat rrëfejnë, domethënë gjithë atë
itinerar të sprovues të jetës së tyre dhe faktin që kanë arritur të jenë aq të suksesshme sot punojnë në Parnasën. Vasilika. Cilin libër do zgjidhe nga Vasilika? Un kam shumë qejf Hebrejt. Oh, vetëm një natë Markovic. Edhe nuk do zhgënjesh. Por nuk e njoh këtë letërsinë japoneze dhe kam shumë dëshirë. Ne mbas suksesit që patëm me un jam vetëm vetëm një natë Markovic, vendosëm të botojmë Taron, sepse vërtet, edhe letërsia japoneze ka në shkrimtar, jo vetëm të traditës, si Kokoro, që ne kemi, ose unë jam një maçok, me thënë, libra, jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe të mirë nga kjo letërsi, të klasikëve japonez, por ashtu si ka dhe autor të rëndësishëm të vlerësuar edhe nobelist, letërsia japoneze vazhdon të jetë një letërsi e pëlqyer dhe unë mendoj që ne botojmë me kënaqësi këtë lloj letërsie sepse na sjell një botë tjetër aziatike, por një mendim tjetër, një emocion tjetër, por ka edhe një letërsi të mirë sepse ka vështirë që duhet të jetë pak e vështirë në përkthim. Sigurisht është pak e vështirë në përkthim. Është përshtatur, ka përshtatje. Por ky libër ka ardhur i përkthyer nga frëngjishtja, nga Nonda Varfi, ka bërë një punë të shkëlqyer profesor Nonda, cilin vërtet unë e falenderoj, sepse vërtet Taro si një roman, ka sjell një roman të vërtet të dy botëve, të botës japoneze dhe amerikane. Qartë. Dhe besoj që... Interesante. Kam filluar, jam futur të gjithë ndjesit e emigracionit, e ndjehem në këto libra. Do është njoje. Është njoje. Do me thënë, ne, kemi kur jemi qënë të vegjel, unë për shumë kam pasur shumë qef aventurat e... Ja, rova tani, më doli nga mendja. Tom Sawyerit. Jo, Tom Sawyerit, ishullin e Thesarit. Ishullin e Thesarit, të gjitha këto, do me thënë, me librat me aventura, ose Daniel Defon. Pra, janë botë të largë taj, që ndoshta ne nuk kemi për t'i arritur ku. Pak edhe egzotike, që përmjet librit. Por, është e bukur që ti njohësh. Kultivon shije, uftimet e Gulliverit. Uftimet e Gulliverit. Unë të shumë do të themi dhe një autor tjetër që vjen nga Afrika Jugut. Edhe ne kemi sjell thrillera shumë të rëndësishëm nga Afrika Jugut dhe tani sillim një thriller për adoleshen të moshës 15 deri në 17 vjeç, Terror për mizat, dhe është një, do të thënë, është një autor Fanny Villeneuve, i cili është edhe piktor, edhe shkrimtar shumë i mirë dhe ka thrillera të mrekullueshëm ku fëmijët e këtyre moshave do ta gjejnë veten dhe do të thonë. Nuk flasim më. Okej. E mbyllëm. E mbyllëm se ne kemi në orën 9:07, ora është 9:13 minuta. Atëherë për librin e bën këto lloj sakrificash. Sot kishim Ombrën edhe Pegin, ishte një kënaqësi që bëm këtë bisedë për librin. Shkoni sot në Panair. Cilin do prej librave që ju e biseduam sot, mund të shkoni dhe ta përzgjidhni atje, edhe të merrni gjithë emocionin kur futeni në një ambient i mbushur plot me. Që vetë për të bërë këtë pyetje, se çfarë më sugjeron? Nga data 15 deri në datën 19 do kemi sërish dhe gjatë javës të vazhdim.